Gjatë dy dekadave të fundit, stacioni ndërkombëtar i hapësirës ka qenë strehë e përkohshme për astronaut dhe kozmonaut nga gjithë bota. Me 2 nëntor të vitit 2000, astronauti amerikan William Shepard dhe kozmonautët rus Sergei Krikalev dhe Yuri Gidzenko mbërritën në stacionin ndërkombëtar të hapësirës përmes kapsule Soyuz të lëshuar nga një raketë ruse nga Kazakstani, që nga e ko ka patur dhe 63 ekipazhe apo ekspedita që kanë punuar dhe jetuar në bordin e stacionit. Ndër punte e zakonshme, janë ecjet në hapësirë për të shtuar pajisje të reja, ose për të bërë riparime në pjesën e jashtme të stacionit, eksperimente apo lidhje me video me tokën. Në vitin 2004, astronauti holandez André Kuipers ofroi për njerëzimin një turne në bordin anijes, ndërsa kozmonauti në komand Alexander Kaleri bënte gjimnastik, një pjesë thelbësore e jetës në hapësirë. Komandanti i kapsulës Soyuz, Alexander Kaleri, po bën gjimnastik për të bërë gati për kthim në tokë. Kemi pajisje të ndryshme. Raportimet televizive filmohen me këto pajisje. Këtu kemi një trojes ngrënje. Kemi ujin e ngrohtë dhe të ftohtë dhe këtu gatuajmë. Aty ndodhet kabina e komandantit si dhe tualeti me një pajisje speciale për të zëvendësuar gravitetin që mungon. Nanën e djathtë bëhet ankorimi i kapsuleve. Shpresoj të keni një ide se si duket stacioni hapësinor dhe me se do të merremi gjatë qëndrimit tonë prej 4 javësh. Në stacionin hapësinor puna vazhdon çdo ditë të vitit. Mesazhi për kryshlinjen për miqtë në tokë është bërë një tradite e stacionit për astronautën veterane Peggy Whitson, e cila ka shpenzuar 2 kryshlinje në hapësirë. To all the Earth dwellers, the Expedition 16 crew wishes you very happy. Të gjithë banorëve të tokës, ekipi Ekspeditës 16 ju uron gëzuar shtinën e festave. Tha ajo në vitin 2007 ndërsa bëri një saltro me kolegët e ekipazhit. 2 1 0 and Lëshimi i anijes hapësinore Atlantis me 8 korrik të vitit 2011 do të shënonte fundin e anijeve hapësinore nga NASA. We're expecting it to be. Në vitin 2016, astronauti britanik Tom Peake vrapoi 42 kilometra duke marrë pjesë nga hapësira në maratonën e Londrës, rreth 400 kilometra mbi tokë. Ekipi i hapësirës gjen edhe mënyra për të argëtuar. Në vitin 2016, ata morën pjesë në sfidën e manekinit në median sociale, ku duken si të ngrirën ndërsa qëndrojnë pezull në ajër. Duke shënuar rekord me qëndrimin më të gjatë në hapësirë prej 665 ditësh me 2 shtator të vitit 2017, astronautja Peggy Whitson tha për agjensinë e lajmeve Associated Press se çdo ditë sjell diçka të re për stacionin hapësinor. Each day we are learning something new. Çdo ditë mësojmë diçka të re. Gjem diçka që prishet në mënyra të ndryshme nga sa pritej dhe mësojmë si t'i rregullojmë gjëra që nuk kishim planifikuar të bënim. And there is liftoff of the Me 11 tetor të vitit 2018, astronauti amerikan Nick Hague dhe kozmonauti rus Alexei Ovchin bën ulje emergjente pas një avarie në motorët e raketës, vetëm pak minuta pas lëshimit nga stacioni Baikonur në Kazakhstan. Në vitin 2019, ekipazhi shijoi biskotat e para të gatura në hapësirë. Ndërsa viti 2020 ka qenë sfidues për banorët e tokës, si rezultati i pandemisë së koronavirusit, stacioni hapësinor ka shënuar arritje historike. Në muajin maj, dy astronautë nga NASA, Doug Arley dhe Bob Behnken, u bën pasagjerë të parë që u thuan hapësirë në bordin e një anije nga kompania private SpaceX. Kjo shënoi dhe rikthimin e fluturimeve hapësinore nga toka amerikane për herë të parë në afro një dekadë. Dy astronautët u kthyen në tokë në muajin gusht. Kate Rubin, Sergei Ryzhikov and Sergei Kuzbertshkov. Me 14 tetor, astronauti amerikane Kate Rubins dhe kozmonautët rus Sergei Ryzhikov dhe Sergei Kuzhvenkov u nisën drejt stacionit ndërkombëtar të hapësirës. Rubins mori pjesë në zgjedhjet presidenciale amerikane duke votuar nga hapësira me 22 tetor në shtetin e saj të Texasit, ndërsa stacioni ndërkombëtar i hapësirës feston 20 vjetorë në prezencës së vazhdueshme të njerëzit në hapësirë.